Ja çfarë mund të ndodhë nëse flini më pak se 6 orë pas moshës 50 vjeçare. Një studim i fundit i publikuar në revistën shkencore Nature Communication flet për të dhënat e mbledhura për gjatë 25 viteve të njerëzit që kanë fjetur më pak se 6 orë gjumë në ditë dhe nëse kanë ndodhur ndonjë lloj sëmundje si demantina ose humbja e kujtesës, kur këto i kanë mbushur moshën 65 vjeçare. Në këtë eksperiment kanë marrë pjesë 7.959 britanik ndërmjet moshës 50 dhe 70 vjeçare, të cilët që prej vitit 1985 vullnetarisht kanë dhënë informata rreth gjumit të tyre. Sipas rezultateve të ata është vërejtur një çrregullim mendor i humbjes së kujtesës rreth moshës 65 vjeçare. Studimi thotë se 6.875 pjesëmarrës vullnetar kishin arritur moshën 70 vjeçare pa pësuar humbje të kujtesës. Ndërkaq, 424 veta kishin pasur çrregullime mendore, siç është demantina.